Operatorët për krahasim. Njëjtë sikur se në matematikë, operatorët për krahasim mund të krahasojnë vlera edhe në programim. Kryesisht përdoren në kombinim me kushtet, me ifin, mirëpo, tash do t'i shohim në mënyrë të thjeshtuar. Okej, po e krijoj një fajl të ri, po e emërtoj operatorët për krahasim dhe po e marr këtë operatorët aritmetik dhe po e vendosi këtu krahasim dhe vetëm një sekond ta la edhe një kështu pjesë për me ripërdorë. Ok. Operatorët për krahasim janë këto. Më i vogël, më i madh, më i vogël i barabartë, më i madh ose i barabartë, i barabartë dhe jo i barabartë. Le të shohim tash çka do të thotë kjo. X-i a është më i vogël se 5-a? Vetëm sa ta ndroj fajlin edhe këtu. Në tash dhe shohim që është e pasakt. Të më thënë, x-i nuk është realisht në fali. Kërkojnë gjesë, nuk është kjo kështu. Në qëllimin e pata me vendos y-in, pa e vendosa 5-ën duke e pa që e ka vlerën 5. Kërkojnë gjesë. Tash kjo, shohim që do të na japë true, për shkak se 5-a është më e vogël se 10-a. Do ta marr copy për shkak se nuk janë gjëra të komplikuara, vetëm se do ta përsëris edhe do t'i ndroj operatorët. Shohim a është x i më i madh se y. Shohim a është më i vogël, kërkojmë ndjes, a është më i vogël apo i barabartë? A është më i madh apo i barabartë? A është x i barabartë me y? Dhe të shohim nëse këto dy numra, këto dy ndryshore nuk kanë vlerat të njëjta, dhe po e baj refresh, të shkojmë dhe t'i ledzojmë vlerat. Për këtë, 5-a është më e vogël se y-i e kemi tru. Për tjetërën, 5-a nuk është më i madh se y-i, për atë e kemi false. Për këtë, x-i është më i vogël se y-i e kemi tru. Për këtë, x-i më i madh apo i barabart, as nuk është më i madh, as nuk është i barabart me y-i, e kemi false. A janë 5-a me 10-ën të barabart, nuk janë. Dhe më trego, a nuk janë të barabarta këto dy vlera, thot po, dhe më thënë është true, dhe ja kështu, e shohim që operatorët për krahasim na kthejnë një vlerë boolean, e cila mund tjetë true ose false. Kalojmë tek operatorët tjerë, operatorët logik. Dhe shohim disa kombinime me operatorët logik. Më lejoni vetëm se të krijoj një fajl të ri dhe t'i them operatorët logik html paste operatorët logik e do të shohim true e false edhe të shohim kjo operator është operatori and ose dhe. Kjo operator është operatori or ose ose. E kjo operator është negacioni apo not operatori. Ok? Të shohim tash x dhe y qka po me jep, të shohim x ose y qka po me jep, dhe të shohim jo x qka po me jep. Para se ti shohim vlerat këtu, mu më intereson di, nëse ju i dini tabelat e vërtetësis për këto tre operator. Nëse po, mi thoni njëri prej jush.
A mund e më lëvër? Vetëm një sekund, lutë në bashkim, vetëm sa ti regulloj këto në mënyrë që ti keni. E marim copy këtë këtu, vetëm se ndryshojmë këtë pjesën. Dhe shojmë për not. Kemi x. Dhe do kemi vlerën për jo x. Ok, shkojmë tutje bashkëm. Nëse dhe në dikush tjetër, me deklaru s'ka problem, vetëm deshta me ditë më sigurua e kuptova. Okej, okay. Hajde pra shkojmë tutje. Tregoma tabelën e vërtetësisë për dhe. Me qenë se kemi tash, do me thonë, po flasëm do me thonë për qëto vlera cilat i përdorën pak marët për x-in dhe y-lovën. Po, x-i është true. Po. Y-loni është false. Po. Do me thonë, x-i ke 5? Jo, x-i tash jemi duke punu me operatorët logik. Operatorët logik nuk punojnë me ashtu vlera, vlera numerike. A morëm një shembull që me mujtë me përdorë këto? Në këtë rast, qësh me morë, qësh me bo krasimin? Qësh me bo jo, nuk ka krasim. Do me thonë, operatorët logik punojnë me booleans. Këthej një vlerë, të vërtet ose gabim varësisht për... Ashtu. A i tiri sa mi thu tabelet e vërtetësis për end dhe or? Po, në tek endi është, duhet të jenë të dyja true që të dali true rezultati. Që ose... kjo do në thotë se gjitha janë zero për posë kësajt, apo? Veç një, po. Okay. Edhe tu mjafton, mjafton që njëri nga elementët jetë njësh, të gjitha janë njësh. Esa. Kështu, edhe këtu, nga 0 në 1, po. Po, e kunder ta. Not if, jo x, do me thënë. Ashtu. Okej, edhe tash, nga jo që tha i risi, ne i evoluojmë shprehjet. X ishte true, y ishte false. Qojmë tash? Kemi true edhe false. Dhënë, kur ishte operatori dhe, që të dyja anët duhesh të tishin ose true, ose realisht, më falni, që të dyja anët duhet jenë true, në mënyrë që dheja të kthen true. Në rasin tonë, shohim që na kthen false, përshkak se njëra prej tyre është false. Edhe këtu mandej, e kemi të përdorur ose, njëra prej tyre vetëm duhet jetë sakt, e x-i është sakt është true, edhe kjo është arsye pse e kemi true, edhe e kemi x-in si true, ne i kemi thonë negacioni i trus, kush është false, edhe për atë e kemi false këtu. A ve kuptoni çka po ndodh? Po. Okej. Okay. Mund shohë njerë me përsëri të lutë, na. Po. Dhe s'po ta rjetë, mëro rjetë e poshtë që u pizonë. Okej. Okay. Dhe më thonë, na i pomë tabelat e vërtetësisë, edhe e pomë që te dhe, që të dyja duhet jenë të sakta, do më thonë, edhe x-u edhe y-lin në mënyrë që rezultatit të jetë i sakt, të ose mjaftoj ke vetëm njëra tjetë, ose x-u ose y-lin i sakt, në mënyrë që rezultatit të nadale i sakt, edhe negacioni, kur është 0, negacioni 0 se është 1, kur është 1, negacioni 1 që të kthehet në 0, edhe këtu e kemi true dhe false, apo 0 dhe 1, me end operatorin, e këthen qka? E këthen 0 ose false. Këtu këthen true, edhe këtu negacioni i trues është false, ose negacioni i 0 është 1. Kjo është ajo qka është e rëndësishme të dihet për operatorët logjik, me që e kemi kuptu, unë tash du t'ja u jap një shembull.
Hajde vullnetar ti kush na tregon se çka është. Do me thënë. Okej. Okay. Hajde kush tjetër. Okej. Hajde kush Iris, vetëm ti shof. Genci, hajde Genci. Okej, okay, tash nëse fillojmë nga ana e majtë, tash e kundërta false, masë kemi negacion është true. True ose false, edhe true këtu në jep false, apo mendoj në jep false, sepse është dhe, tani pi bjen true edhe false, pi bjen që është true, dhe në fund e gjitha true edhe true, do del true. Rem, mësë ja përësim këtin me matrive, gjen. E kam fjallë matrive në programim. True edhe true ose false, qka është? True. True, edhe tash na mbetet true edhe true, e që result true. Pa shohim, a është që shtu vetëm se të ndojme dhe pak, ja shohim që është true, të më thënë këtë që e tha agenci është e sakt. Për juve që jeni më të freskët në fushën e programimit, do më thënë shprejhja ti i nisni me po nga e majta. Shkoni këtu, në këtë pjesë, edhe shifni se negacioni false është true. Mandej, e vendosni operatorin ose edhe shkoni e evoloni këtë pjesën këtu. Urna. A bëni fiqje? Urna. Mëna me marrë një shembull, me ngreni paralele, me marrë një shembull që mos me folë true, false, true, false. Dhe me thonë, kur, e për shembull e marrëm një si ngjarje, për shembull nëse kjo është për shembull false, në do të thonë nëse e bëjmë krahasimin atëre del fals për shkak se ç'kjo. A bën ashtu? Nëse mund na më jetë në rast ku mund na më bëjë. Krahasimi bën vetëm me tajbulli, nuk mund të më bëj për shkak me këtë operator logjik me diçka tjetër, apo kupton? Po këto çdo operator, këto zakonisht hin pun dikon apo? Për me hin pun dikon duhet që tuën mbështesin e ngjarjet cilat për shkak të programit jere. Ja, ç'është mundemi me po. Ja tash. Dokument, right, ok, që pak ma thjesht bashkim. Po i themi, var, o, 10, var, po i shkruj këshu në reshtat ndryshme mënyrë që ta kenë më të letë këta që janë ma ashtu më në fillim. Ok, ja po i them, a-ja më e madhe se b-ja. Dhe, ta, shpoj them, për shembul, A-ja a është e barabart me bën, ose B-ja më e madhe se A-ja. E ta është bashkim apo do këtë pak ma thjesht. I evolojmë ta është këto. A është 10-a më e madhe se 20-a? Jo. Do me thënë, që kjo që tu qka këthen? False. E ta është, po e harrojmë këtë, po shkojmë të kjo pjesa këtu. A është aja e barabart me bën? Nuk është. Është false edhe këtu. Edhe këtu shkojmë të kjo pjesa këtu e shohim. A është bëja me e madhe se aja është true. E tash krejt qka të mbetet, mbetet mi lidhë. Po i kalojmë këtu. Edhe këtu. Në se më falim, vërë një sekundë. Porna. Në fillim, do me thonë kër kërkum qëto me bo që të parë, që me thonë që farë sugjerimin apo që farë nëse e kemi kuptu, atër unë e kërkova një vlerë, dhe me thonë unë u bazova të ojo se bëja në këtë rast që u bazova të 5-she dhe 10-she, edhe thashë mësë është diçka tjetër, dhe me thonë përvesh asana që kuptova unë, se bastaj njëset me folë dhe me thonë true, false, thashë për me ditë cila është true dhe cila është false, ajo për mëra pasana dhe me thonë fshihet diçka. Unë kërkësh që ato e qëta shë spjegove. Dhe me thonë, nëse morëm që të shembol, e kuptona shumë ma letë se sa, për shembol, më rëndësisht me kuptu logikën, pas taj formulat jenë ma të thjeshta. Okej, okay. Më në që kjo është, kjo që ka këthen, false, kjo që ka këthen, false, kjo që ka këthen, true, mande i lidhim. Ta shë mundesh me nda, ja me klapa, për shembol, që, vështë sa ta shifsh ma sakt. Ta shë kjo, false edhe false, që ka është? Është false, edhe që ka mbetet mushtu, edhe kjo pjesa, edhe e pasakt, edhe e sakt, është e sakt. Për ta kuptu këtë ma mirë, duhet pa tjetër
për ditë mi evolu shprehet, duhet pa tjetër me ditë edhe tabelat e vërtetësisë. Nëse nuk i di në çfarë rasti, ose të kthen 0 e në çfarë rasti të kthen 1, atëre këto shprehet mandej është vështirë me ditë me evolu. Për atë, duhet pak me ju përkushtu kohë, se mi tek e fundit me printu këtë tabelën e vërtetësisë, keni për shembull, and or not truth tables, edhe i keni këtu, mundeni me i pa që për shembull. Ka dhe tjera, po nuk janë shumë të vështira munden me umsu. Dije që, veç kur janë të dyja true, atëherë dheja këten true, veç kur janë të dyja të false, atëherë ose këten false, në krejt tjera të rase këten true, edhe negacioni besoj është shumë e thjesht, kur është zero negacioni, është një negacioni.